Super okazion 3 plus 1 plus 2 në periferi të Tiranës, 170 metër katror, vetëm 20.000 euro të vjetra. Çfarë? Apartament ti është super okazion me një rast që ti një herë në jetë. Ja, mos është me ai vet largët, jo në periferi, se s'ka mundësi 20.000 euro. Me të futur është kjo. S'ka shans si me të fut me mos gjet çka moj shtëpi. Mos gjigel shaqor vdek gjallë. Është mu në qendër të Fierzës or ti. Ku ma? Mu në qendër të Fierzës këtu. Në Kukës tani? Jo në Kukës jo, është po. Kuksi i vjetër. Si Kuksi i vjetër? A më ma, si, do të thënë është Kuksi i ri, që dihet nga të tanë, Kuksi, o, ku po shkon Kuks, o, te Kuksi i ri, mirë, mirë, hajt çka ke bë mirë, rruga marr. Është Kuksi i vjetër, është e çerek ore më afër, do të thënë me Tiranën. Çerek ore? Çerek ore më afër ti, 2 orë gjysë afër e ke Kuksin e vjetër ti. Kuksi i vjetër çerek ore, po ta dhash me ne tani se na hoqi trurin. Ue, unë po them është çerek ore më afër nga Kuksi i ri or ti. A, a, mos e rëzit e ke? Ju qanë koni koni ti për 2 orë gjysë rrugë. Okej, apartament në Kukës, dakord. Po be, jo në Kukës, në Kukës të vjetër. Po, po, mirë, jo, tash e besoj çmimin, se s'ka mundësi të më thash. Është rezidenca që shihni këtu mbrapa, rezidenca Fierza Lake Underview ti. Është, nuk e di, do të thënë, aty them mirë të çka ka shtëpia. Si Fierza valla. Te liqeni Fierzës? Ue, mu në qendër, mu në qendër të liqenit të Fierzës. A ti marrin braçalet me vete apo? Po jo, apo jetojmë dhe pa braçale? Është do dalim dhe ke, dhe ke, do dalim dhe aty, po ngjoj çka ka shtëpia. Mos mos bani lla balla kotesh. Haj era ma. Në qendër të Fierzës. Po mu në qendër të Fierzës është. Rezidenca quhet Fierza Lake Underview. Oh, sa bukur. Që ka emri është. Arabe bëjnë besoj, ë? Po, po ti ku e di ti ti? Është është bëjnë investime. Po, është është sheik arab që po e bën domethënë. Nëse është kati 5 banim, ndriçim natyral, po. parket nga i kundra ujit. Po, ka mobilim modern me dy televizora me plazma me high definition me gjëra. A ze korrenti ze apo? Se se di do. Po ti e kati 5 ti, se shefti kati 5 i bie shumë lart. Po po. Në gjysmë të liqenit i bie. Po, ore, mi, mbi të gjitha i herë nuk është me depozita ujë ti ti, si në po. Tiranë atje. Po ke ujë pa sa po ti? Ujë sa dush, 28 orë në ditë. Po, po trampolin ti vëmë që të hidhemi. Më fal, e, aty do përmbytet ajo, që ça ça Po, pra. rezidencë është kjo tani? Si do përmbytet kush? Po është, a, a është ajo diga, ça ça është aty? Ujë diga, unë po unë po të them e ka marrë sheiku për sipër, do ta thajnë këtu, nuk prodhohet më energji këtu or ti. Si nuk prodhohet? Është ke, e kanë marrë masat, do prodhohen në Vlorë, ke Tigri 1 dhe ke Tigri 2. Tigri 1, u, të ato dy anijet atje? Po e ke të më me qira llafi ke të dy anijet or ti se s'pas keni mendje për shpinë këtu ju. Ha. Tigri 2, okazion vetëm 2500 euro. Si 2500 euro, dhoma. Jo dhoma or ti Tigri 2 është anije, ç'a dhoma? Po pra dhoma ke anija, mrena. Jo, Ore, më gjithë anija më, se ato janë... Është e gjithë anija, se shikon çik t'ja t'ja 2500 euro. Ah. Ore 2500 euro se është modeli i vjetër i çik, është ai 44 ai 25 kur, Ah. kur nuk e di kur ka mbaruar lufta e dytë botërore, si. Varet, po nëse nuk është përdor. Nëse. Tigri 2 ka pas vetëm një pronar. Ka qenë piktor. Nuk është se e ka lëviz shumë e kështu, domethënë Po. e ka ndez ndonjëherë sa mos me i përfundu bateria, mos me djeg. Po. E ka 0 kilometra full option me sensor parkimi, sensor me kamera, Ka me sensor parkimi? Po, e që që fletë. Ua, i jep një dorë asaj anijes për zotin.